Medcare është kompani prodhuese e produkteve medicinale. Qëllimi Medcare është mbrojtja e shëndetit. Medcare ofron produkte mbrojtëse mjekësore me cilësi të lartë, si maska dhe kapela higjienike. Produktet e Medcare përveç kualitetit të lartë ofrojnë edhe komoditet gjatë përdorimit të tyre, si dhe janë tejet praktike për vendosjen dhe largimin e shpejtë. Ne punojmë që të plotësojmë nevojat e juaja për të siguruar një ambient pune sa më të sigurt dhe të rehatshëm. Ne kuptojmë përgjegjësinë tonë sociale, prandaj vazhdimisht jemi në kërkim të perfeksionimit të sigurisë suaj në ambientet e punës. Maskë higjienike medicinale, rezistente nga likuidet e ndryshme, 2 dhe 3 shtresore me litar elastik, përdorimi i lehtë dhe tejet komod, jo alergjike. Kapelë higjienike medicinale, të punuara me material rezistent nga likuidet e ndryshme, të përshtatshme për përdorim në ambiente ku kërkohet nivel i lartë i higjienës, përdorim i lehtë dhe tejet komod, jo alergjik. Produktet e Medcare gjejnë zbatim në laboratore, spitale, industritë ushqimore dhe industri tjera prodhuese. Medcare.